qeverisë është punë e vështirë. Duhet ta kuptojmë dhe zotin Kurti, i cili ka ardhur, ka një të kaluar politike të tij, ka ardhur me disa premtime që do bëj dhe të cilave është i detyruar t'ju qëndroj. Çështja e reciprocitetit, kjo është një normë aja në marrëdhënie ndërkombëtare. Nuk mund thuash që se ka të drejtë çështjen e reciprocitetit. Edhe këtu dhe ndërkombëtarët mundohen ta shtyrë, por shiko, shtyje një çik më vonë çështjen e targave, sepse, por një zgjidhje sepse, nuk e ofrojnë. Ajo është çështje targave, është çështje reciprociteti, por ata i thonë shtyje këtë histori sepse po merrim me një gjë të madhe, që po u mbyll ajo, të gjitha këto tjera janë është dhe ajo pjesë e asaj gjë së madhe, çështje e njohjes reciproke është dhe ajo. Derisa unë të njoh targat e tua, ti duhet të njohësh targat e mia. Nuk është se është jashtë asaj. Po ky duhet fleksibiliteti, jam plotësisht dakord, u bë mirë që u shtyt sa ko afati, apo jo, po mos harojmë që këtu ka një projekt sërb në Mitrovicën e Veriut. Është një projekt sërb. Dhe ato që thoni juve që u duk si kur vendos shteti, gjithmonë shteti Kosovari asistuar fuqishëm nga këfori, nga policia, ndërkombëtare, të tjera, nuk është se se kam hyrë para 3 vjetësh, kam hyrë me një mik kosovar në Mitrovicën e Veriut, a i kishte shtëpin, në tregon të shpinë e ti, në mu bashkë në qëndër, malemi, dhe a i kishte frikë dhe u mimetizua, si të thuash, vuri syze, vuri, ashtu, dhe kishte dhe më thosht e mua, aty, ja aty është majta, së është pak thyrë kokën, në shtëpia ime, aty e pashën se qfarë klime është krijuar aty. Klimet mërshme.